Sot, kur mbeten akoma edhe 23 sot kur mbeten akoma edhe 63 ditë nga 23 qershori, dita kur Sali Berisha do të ndëshkohet me vot për dështimet e tij, jam këtu për t'ju dhënë edhe një tjetër dëshmi të dështimit kësaj qeverie. Sali Berisha dështoi me mbështetjen e gruas dhe respektimin e rolit të saj në shoqëri, duke vendosur veten dhe qeverinë e tij sot në një borxh shumë të madh me të gjitha gratë dhe vajzat e Shqipërisë. Premtoi në programin e tij qeverisës 2009-2013 se qeveria e tij do të angazhojë për promovimin e parimeve të barazisë gjinore, si dhe forcimin e instrumenteve ligjor dhe institucional për të siguruar politikat ligjore në të gjitha nivelet e qeverisjes. Ky ishte një premtim shumë i vakët në fakt, i cili në realitet jo vetëm që nuk u pasua nga veprime konkrete, por edhe buxheti i Ministrisë të Punës, të Çështjeve Sociale dhe Shanseve të Barabarta ka qenë në nivele qesharake. Buxheti për shanset e barabarta gjatë vitit që shkoi ka qenë vetëm 0.04% e buxhetit total të ministrisë, duke treguar qartë se rëndësia e kësaj çështje ka mbetur vetëm tek emri i ministrisë, por jo tek roli i saj. Sali Berisha premtoi për ndalimin e dhunës në familje, mbrojtjen e viktimave dhe aksesin e tyre në skemat e mbrojtjes ligjore dhe psikosociale, por në të vërtet, dhuna ndaj gruas ka psuar vetëm rritje. Kjo rritje flet qartë për mos eksistencën e shtetit, për dobësimin e institucioneve të tij, për mungesën e efektivitetit në parandalimin dhe zbatimin e dënimeve për këto krime. Gratë dhe vajzat po rrihen dhe vriten si në mesjet, ndërkohë që strukturat e shtetit fatkeqësisht qëndrojnë dhe bëjnë sehir. 6 vjet pas daljes së ligjit mbi mbrojtjen ligjore falas, grave dhe vajzave u është mohuar kjo e drejtë bashkë me zbatimin e gjithë legjislacionit në mbrojtje të gruas. Në qeverisjen e Sali Berishës, gratë dhe vajzat shqiptare janë më të kërcënuara se kurrë, jo vetëm nga përjashtimi social, por edhe nga pasiguria për shkak të statusit të tyre të dizavantazhuar, qoftë në familje, qoftë në shoqëri. Gratë dhe vajzat janë shumë më diskriminuara edhe në tregun e punës. Më shumë se 50% e tyre janë të papuna, por edhe kur gjejnë një punë, për punë të barabartë paguhen më pak se burrat. Në vendimarrjen politike, gratë dhe vajzat janë ende një pakicë, s'ka se si të jetë ndryshe, nën shembullin e qeverisë e cila në kabinetin e saj ka vetëm një grua ministre. Sot, gratë dhe vajzat në përpjekjet e tyre për të mbrojtur shëndetin e jetën, me status të cënuar e përballë plot vështirësive të tjera, mbajnë edhe peshën më të madhe të varfërisë në Shqipëri. Kjo situatë e rëndë e gruas në qeverisjen e Sali Berishës tregon se ne jemi ende larg një shoqërie ku të drejtat e grave zbatohen dhe respektohen si pjesë e të drejtave të njerëzit. Qeveria e re e majt pas 23 qershorit do të veprojë vendosmërisht për barazi gjinore në qeverisje, në administratën publike e shtetërore, por dhe në jetën shoqërore në tërsi. Për ne, barazia gjinore përmes nxitjes të energjisë dhe potencialit grave dhe vajzave nuk është thjesht dhe vetëm një vlerë morale e shoqërisë, por është rrugëzgjidhja për përballimin e sfidave demografike, e forcimit demokracisë dhe rritjes së mirëqenies për familjet shqiptare.